Sekreti i mrekullueshëm i humbjes së peshës, rruga e gruas nga 215 kg në formën e andrave. Një histori frymëzuese që ka prekur miliona njerëz është transformimi i gruas më të shëndoshme në botë. Me përkushtim dhe vullnet, ajo arriti të humbas 215 kg. Transformimi i saj nuk ishte i lehtë. Gruaja mori vendimin të ndryshoj jetën e saj pasi shëndeti i saj u përkeqësua ndjeshëm. Çdo ditë ishte një sfidë e re. Ajo filloi me ndryshime të vogla në dietën e saj, duke eliminuar ushqimet e procesuara dhe sheqerin. Kjo ishte hapi i parë drejt një ndryshimi të madh. Ushtrimet ishin të vështira në fillim, por ajo nuk u dorëzua. Fillimisht bëri ushtrime të lehta si ecja dhe noti, që gradualisht u bën më të rënda. Mbështetja nga familja dhe miqtë ishte vendimtare. Ata e inkurajuan në çdo hap dhe i ofruan dashuri dhe mbështetje emocionale gjatë udhëtimit të saj. Ajo gjithashtu konsultoi një ekip mjekësor që e ndihmoi të përcaktoi një plan të personalizuar për humbje peshe. Ky plan përfshinte një dietë të balancuar dhe një program stërvitor. Përdorimi i teknologjisë i ndihmoi gjithashtu. Ajo përdori aplikacione për të ndjekur kaloritë dhe për të monitoruar progresin e saj. Mësimi më i rëndësishëm ishte rëndësia e vullnetit dhe disiplinës. Pa ato, asnjë ndryshim nuk do të ishte i mundur. Përveç humbjes së peshës, ajo gjithashtu arriti të përmirësoj shëndetin e saj mendor. Humbja e peshës i dha asaj më shumë vetbesim dhe vetvlerësim. Udhëtimi i saj frymëzoi të tjerët të ndjekin hapat e saj. Historia e saj u bë një dëshmi se ndryshimet e mëdha janë të mundshme me përkushtim dhe përpjekje. Gruaja tani jep këshilla për të tjerët që janë në të njëjtin udhëtim. Ajo thekson rëndësinë e një mendësie pozitive dhe të qëndrueshme. Ajo gjithashtu u bë aktiviste për shëndetin dhe mirëqenien, duke u bërë zëdhënëse për luftën kundër obezitetit. Transformimi i saj ishte jo vetëm fizik, por edhe emocional dhe shpirtëror. Ajo tani jeton një jetë plot me lumturi dhe shëndet. Historia e saj është një dëshmi se me dashuri, mbështetje dhe përkushtim, çdo gjë është e mundur. Udhëtimi i saj vazhdon të frymëzojë dhe të ndriçojë rrugën për të tjerët.